Jam Anisa, jam 15 vjeç dhe vim nga fshati Dologoshti i Strugës. Unë jetoj me familjen e ngushtë, mamin, babin dhe tre vëllezrit. Talentin tim e zbuluan prindrit, duke qenë se unë këndoja gjatë gjithë kohës dhe ata e vunë re. Unë kam kënduar në për manifestimet e shkollës, kam qenë dhe kam marrë pjesë dhe me festivalin Peshku i Artë, atje kam fituar çmimin e tretë, po ashtu dhe kam marrë pjesë në për koncerte që janë bajtur në Strugë. Babi im ka firmën private, dhe po ashtu kemi edhe një restorant të cilin e përdorim në sezonën verore për dasmë. Nga të gjithë personat e familjes, më e lidhur jam me babin. Ai tek ai shpreh çdo gjë dhe ai më mbështet gjatë gjithë kohës. Anisa është një vajzë shumë e ndjeshme edhe nga dhe mu, ose ajo njëve arrim të kuptohemi njëri me tjetërin, edhe une kur i ka kërkesat ajo, une gjithmonë jem i gatshëm t'i dalë ballë ose t'i ndihmoj. Vëllezrit e mi e pëlqen shumë futbollin. Kam vëllahun e madh i cili është pjesë e kombëtarës shqiptare Azeo, dhe po ashtu dhe vëllezrit e mi tjerë e pëlqen shumë futbollin dhe unë detyrohem ndonjëherë të luaj edhe me ato. Unë kënaqem shumë kur luaj me ato, po zakonisht rri në port. Unë jam Adem Azari, vëllai i madh i Anisës. Siç na ka mbështetur Anisa neve në futboll, ashtu do ta mbështesim ne të gjithë Anisën në futboll. Me shoqet kalojmë kohë shumë të bukur, ku kthehemi nga shkolla, luaj me to dhe luajmë lojra të ndryshme si topadjeksi, llastik, kuka fshehti e të tjera. Unë kam dëshirë të jem pjesë e Voice-it, shkaku se kam dëshirë të shpreh talentin tim dhe për të realizuar ëndrrën. Mendoj se dikush nga trajnerët mund më kthehet. Në rast se nuk do të kthehet askush nga trajnerët për mua, gjithsesi jam e lumtur që kam arritur deri këtu. Mirë se erdhe, hajde pak të më mua. Si je? Mirë. A ke emocione? Jo. Shumë mirë. Shijoja në maksimum, sepse kjo është një eksperiencë shumë e bukur për ty dhe do të mbash mend shumë gjatë, sepse ne vetëm gjithë të dimë sekretin se kush është atje që do të dëgjoj. Sukses edhe forca. Faleminderit. Përshëndetje gjithve, unë jam Dojna Mema. Për të tjera video nga The Voice Kids, klikoni... ku ishte? Këtu. Dhe mos harroni të regjistroheni në kanalin tonë.